Standardi dyfish. Natyrisht debatin kuadrë të kësaj. A më nëjë që zote Kurti është duke rizikuar raportin me shtetet bashkuarat Amerikës? Absolut jo. Pa e mu të me rizikuar vishë vetën në kështrim, se raportin jo. Në zjerë, jo. As vetën, e ka të përfundu me vetën. Se vetën e ka jash zakonisht mirë, ta dishti. Top është këta. Bashkë top është. Top, absolutisht. Pra shumë se... Kur t'i dëzhën, shamull, qka jo, të dëzhën, sot të ndu t'i bjerë. A i prezentuar, a i përgjën një tu finjohë dhe antë, që edhe është top. Jo, që fëse nuk është top, ka të më cilë është lider që mu të më dhejtë këtë Kosovë. Gjoman jo. Gjoman jo, kush është taj? Em në thuje. Që që dhejtë qëtë Kosovë? Që cili lider, po në momentin që është në opozit, muat me dhe që të Kosovë. Ka të dhëma cilë ma është taj. Cili është taj, cili? Rama është duke pojë. Cili është taj? Rama është duke pojë. Që 24 vjetë e ka pru qëtë gjendje. Parimisht është duke pojë. Nuk duke pojë për personë. Ajan që ta? Për ti me ta e konë bashkë 10 vjetë. Për qka? 10 vjetë e konë me ta bashkë në politikë. Nuk do të thotë psysh. Kryetar, ti me ta ki punu. Me cëtë këm punu? Me cëtë këm punu? Me cëtë këm punu? Me krejtë, rrë. Me shim, me kadri, me ramush, me këtë ki punu. Me bejtë, me të tonë. Kosh, me të ta ki punu, nëse ja vëtë përgjësina tyne. Okej. Je bashkë përgjegjës pra për shkatrimin e Kosovës. Okej, apo më tash në fund. Apo më fund 4 vjet. Okej. Si të tregove, s'm tregove. Cili çysh e mat çeverisje? Nal me çka dal. Çysh sot që ky lider më i fuqishëm? Mos u mërzet se tash që ky nuk ka të bëjë me çeverisje të vend. Vetë nuk jetu më përgjigj. Okej, jo, po të përgjigj. Je të thonësh më i fortë se ka tjetër. Jo, jo, jo. Nuk është më i fortë ai lig këtu. Vetë cili politikan apo cili kryetar i një komune e kundërshton presidentin kur ka dashur mendoj 2018 në Kosovën. Publikisht. Kush e kundërshton? Po. Me lekcioni. E kush e ka kundërshtu? Ç'u ka ka thonë? Mirë, dhe ti atë kohë e dalë për aty. Ja, ja, nuk, që që më dalë, 2018 dhe nuk të ndryshu shëndrim politika. 2018. Ta ki ndryshu shëndrim politika, të po. Ja, ja, nuk është pytje. Po i këmë thonë që kë plan i yti do të ketë tërmetin në Mitrovicë. Se Mitrovica e sot bulletinit nuk do dërzohet për akërkuna asë pa shtë përshë. Kjo është e vërteta. I kongë ve folë, kjo është e vërteta. Jo, nuk është kongë ve folë, kjo është e vërteta. Dhe qka fëmë në një? Moni be me patotizm, ato qoja me të në rupu. Une jam të që ditë me ty shumë. Me kërë jetë në qëti? Kje këtë gjak, qëfar gjaku kiti, kalëzëmë. Qëfar gjaku ki kalëzëma? Qka ti intereson ty? Jo, po mi të rësën bidit. Zero negativ. Shuret. Po mi të rësën bidit, qëfar gjaku ki e? Trusim, qëllat, qëllat. Në alër qëllat, të një. Qëllat, qëllat. Të qëllat, për të qëllat. Jo, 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 jo,